Më duhet të trajnoj stafin tim. Mirë po e ke parasysh, disa e kuptojnë trajnimin, disa nuk e kuptojnë, disa janë njerëz që janë trajnuar edhe i kanë qef, disa nuk i kanë qef, mirë po dua të trajnoj gjithë stafin tim. Si t'ja bëj? Kjo është një pyetje shumë e bukur që mua më bëjnë. Shpesh drejtuesit e biznesit duan të trajnojnë stafin e tyre, por stafi ka nivele të ndryshme dhe ka nivele të ndryshme kuptimi dhe komunikimi. Dhe për këtë, neve kemi zgjidhur me Pocket Academy. Pocket Academy është një trajnim ose një akademi biznesi, e cila është e personalizuar për stafin tënd dhe për nivelin tënd të punës. Për shembull, ke një nivel menaxherial, kemi programin Pocket Academy vetëm për nivelin menaxherial. Kemi në nivel drejtues sipërmarrës pak më lartë se menaxherët, kemi programin e dur, kemi në nivel leadershipi, kemi programin e dur, kemi në nivelin e shitjes apo të closerit, kemi programin e dur. Pocket Academy është zgjidhja për çdo lloj problemi që ti ke me biznesin tënd. Ne, si funksionon? Funksionon në këtë lloj forme që neve ulemi dhe diskutojmë bashkë punën tonë. I që këtë si funksionon fshije, si funksionon fshije. Atëherë, çfarë është Pocket Academy? Është zgjidhja e vetme për biznesin tënd. Ti, në përmjet Pocket Academy, ti mund të trajnosh stafin tënd për pozicionin e punës që ka dhe për dëshirat që ti ke për ta nxitur për të skillsat aftësitë që ti do të përmirësosh tek stafi jot. Pse duhet ta bësh këtë? Pikë së pari është që trajnimet apo mënyra se si neve i kuptojmë gjërat ndryshon nga niveli një menaxherial në tjetër apo nga koha, për shembull 3 muaj, 1 vit, 2 vjet, ndryshon. Një person që vjen për herë të parë në kompaninë tënde, një muaj punë, nuk e kupton njësoj trajnimin me atë që ka 1 vit, 2 vjet punë. Qose ti ke një person i cili është i sapo ardhur në kompani, nuk mund t'i japësh dot të njëjtin trajnim apo të njëjtin gjuhë komunikimi, sepse mund ta trëmbësh edhe t'hiki, ose mund të ta lesh të lirë fare dhe ai thotë, "Oh, këtu s'pas ka punë fare, këtu që e ka shumë bukur." Nëpërmjet Pocket Academy, ti mund t'i japësh personit të duhur trajnimin e duhur. Pse pikërisht Pocket Academy është pikërisht mënyra zgjidhje e duhur për të kursyer kohën. Ti nuk ke kohë që të ulesh të studiosh, nuk ke kohë që të ulesh të bindesh veten që të gjesh kohë për studim, po Pocket Academy ti e ke në xhep me një palkufje. Mund të jenë këto, mund të jenë edhe i pal tjera, s'ka problem me fish. Ti mund ta zgjidhësh problemin e trajnimit tënd të biznesit duke pasur trajnimin në xhepin tënd për specifikën e biznesit tënd. Kush mund ta përdor këtë? Këtë mund ta përdor vetëm biznesi yt. Pse vetëm biznesi yt? Sepse është një program i specializuar për biznesin tuaj. Neve kemi një program i cili në varësi të nevojave të klientit, neve bëjmë atë customize, personalizimin, është si kostum me porosi, edhe e bëjmë vetëm për biznesin tënd. Nëpërmjet këtij programi, Pocket Academy, neve arrim që gjithsecili nga personat që dëshiron të trajnohet dhe do krijoj atë programin specifik për atë person, ai mundet që ta zhvilloj për 3 muaj. Ai vetëm duke shfrytzuar kohën nga puna në shtëpi ose gjërat e tij personale, mund ta ketë në telefon dhe ai mund ta marrë shumë një njohurinë, trajnimin dhe mund të zhvillohet. Dhe si funksionon kjo? Kjo funksionon në këtë lloj forme. Unë me drejtuesin e biznesit, me ty, ulem dhe diskutojmë problematikat e biznesit tënd. Dhe këto i rendisim një nga një, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, sa janë problematike. Nga këto problematika neve funksionojmë, fokusohemi vetëm në 2 apo në 3. Më të rëndësishmet. Gjithmonë unë kërdor këtë shprehjen që cilat janë ato 3 probleme të cilat nëse këto zgjidhen, nëse vetëm këto zgjidhen, biznesi ju do shpërthej.
Atëherë, duke u marrë vetëm me këto 3 problematika, çdo biznes ka mbi 150-200 problematika, po, duke u marrë vetëm me këto të treja, atëherë neve arrim të krijojmë një program, trajnimi vetëm për ekipin tënd, të bazuar vetëm mbi këto probleme, që do zgjidhë vetëm këto 3 probleme, dhe është si puna e kostumit me porosi, që unë e krijoj vetëm për ty, që stafi yt mos të ndjej ndjenjën o bobo se kuptova, por ta kuptoj që është vetëm për atë. Edhe nuk është për gjithë bizneset e botës, nuk është për gjithë industritë e botës, është pikërisht vetëm për ty. Në këtë lloj forme, neve ulemi, e krijojmë programin dhe kjo ka akses vetëm nga kompania jote. Ti me këtë telefon, pra me internet, ti mund të aksesosh tek Pocket Academy dhe mund të bësh këtë si një lloj kulture të kompanisë tënde, mund të imponosh këtë si një lloj vlerë të shtuar të kushtet e kompanisë tënde, kur ti ofron punë stafi, ti duhet shikoj se ne kemi dhe këtë pjesën e Pocket Academy që ti mundet të trajnohesh gjatë kohës që sepse ka nevojë për trajnim, të gjithë neve kemi nevojë për trajnim për të thelluar më shumë në njohuritë që kemi dhe për të specializuar më shumë në atë që bëjmë, dhe në këtë lloj forme stafi ju do performojë më mirë. Qarkullon stafi, tikën stafi, vjen tjetri, ka po të njëjtin trajnim. Dhe çfarë bën? Ti ndërton struktura të forta në biznesin tënd dhe Pocket Academy, trajnimin tënd të personalizuar për biznesin tënd, ti e quan si departament në vete, të cilën ai mund të ketë akses kush ti dëshiron të ketë akses nga telefoni i tij dhe ti jep mundësinë gjithëve në departamentin e vet, në programin e vet. Qofse i interesuar, që se e dyshon a funksionon apo jo, apo do më tepër qartësi teknike, lër një takim me mua, më shkruaj në WhatsApp dhe bashkë mund të diskutojmë këtë më tepër. Shumë biznese po e përdorin dhe po e gjejnë shumë mirë veten. Arsye pse po e përdorin është sepse është shqip, është i kuptueshëm, është i personalizuar vetëm për biznesin e tyre, është i kuptueshëm nga stafi i tyre dhe po arrin të marrin rezultate. Po arrin të marrin rezultate të mira, dhe po arrin të marrin rezultate të cilat janë të prekshme, janë të matshme. Nuk është diçka që i futa e trajnim të ashtë i procedirë, është i se di. No, është i matshëm, është i prekshme, sepse Pocket Academy është ndërtuar mbi këtë lloj baze. Si të masë unë progresin e trajnimit tim, si të masë unë suksesin tim, si të masë unë investimin tim të këvete. Okej? Okay? Nëse i interesuar, të presë, më shkruash. Gjithë mirat.